E kom dane bashko. Jo, po. Shka pi duhen dane, tina dur si dane. I sa ka po nuk i. Ka dalë baca faz me mlu me një rana. Po më Besnik? luka, kaj, po, po ka gjo më këto. Ja. Po, aty. Bravo me bashko. Ah, që sa bio. Ej, ja, Ah, ta shtula. hajde se ja nisi shiu që me breqet. U kry kjo, a? A, kjo, kjo s'ka më thonë. Isha edhe në Rovec. I faleminderoj dy ish ushtarët, Musën edhe Tolën. Një kontenier tash veç sa s'ka arrit për nxanca të madh. E bin. Edhe nxanca kanë hapësirë sa të dojnë me hudh shka të blenë furr. Se këto të voglet po mbushën që me bereqet. Sa do shta mi pastrua dhe varrezët edhe atë e në rrit. Se ja filloj shiu. Anën tjetër janë ardhë intervistët për krime lufte, jepni sepse peshini çdo ditë tërë po arrestojnë. Edhe ata policie një prita. Jo, rregullu. Hajde se shi, ej! Ja, Hajde. tash ata faj që ashtu. Jepja syzet bas qashtu. Ah, bravo. Ej, ka, jo me mi prish. E, po ja. A ki punu këtë zanati donata? Me A se, sefte po ushtron? Kush kanë gjitë ujë me seni. A, me seni. Që... 5 vjetë e kum, e kum, punu këtë punë ekonomike. Punë erdhove na Baramcuri. Ditën e shkollës, 100 vjetori, kemi me festu bashkë. Po, shti. Kjo qeshme ka qenë funksion dikur, mirë po tash nuk është. Uji ka ardhur prej malit këtu, edhe në xhami lart ku kemi marrë ujë të pijes, pasi lagjet e larta s'kem pas ujë me një kohë. Uji bunarit nuk u pinte, u detyroshin si fëmijë me shku me bajt në xhami ose te shkolla, plus baktia kanë pi ujë aty. E thonë që arkitektët turk në atë kohë kanë majt me ramje të lirë, po vit pas viti ku me gjithë tash është dëmtu, e këto në përbojmë formalitet. A dhe këtu një bryla, Shku në drejt, edhe shku në Një 45 e, kazë. u kry. Lartë. Kjo tash zora nuk ka shumë ujë, pasi është e holla dhe shumë ka ngarkesë në fshat, është ujë i fushës, është shumë i mirë, ti shkon zora ma trash. Kish pas shtipi shumë atë madhe. E tash mungesë saj edhe pusin javën tjetër e rregulloj atje. U thirri Afrim veteranin, vjen e pastron, ai në shtunë dilet e ka pushim. Edhe tani Selami Elshani e bjen atë pusin bunarën që keni pa në internet. Selami është i mbijetuar i masakrës në Krushe edhe do m'ja lon emrin Pusi Selamiot, Selami Elshanit. E tash kontinierin e solli Hashimi edhe Talemi. Talemi është shok i hershëm i Gjelal Hajdës tonit. Në Kroaci këta kanë jetu bashkë, kanë punue. Edhe Talemi edhe në UÇK më pastaj ka qenë. Do me thonë shokët e ti janë jo e kom respekte. Zoncat nderuar, furrën çdo ditë e frekuentoni, bleni kifle. Këndej kaloni, që në betonina veç, ko e keni, jo, se më t'i bo video, ruh veç pak. Ju po kalonin këtë pjesën. Ato shportët pi zbrazim çdo ditë, po s'pi u dalin se pi mushni, disa në për tokë. Kaloni këtu e hudhni këtu. Që sa ka vend këtu? Për juve ekstra kam shku në Rovec e kom presit. Profi, përshëndetje. Një këshill nxënësve. E kështu. Këta ditën e prapë, kur të vinë mi marrë mbetorinët, vinë edhe këto, e përshëndes mus komandantin, edhe Tolen, edhe gjithë tjerët. Tash se ka kaluara një, isha duke i prit, shkojmë për drejt.